Здравейте, ми ще се видят на канал Интим. Уни ам Джина, this is a part на титула и са дою му сой се сита с фулон инджуа. Сини професионист për të gjithë ju фелле старе. Дуар që me këtë video të bëjë dhe njëse në një serie videosh duke ju treguar juve teknikat të ndryshme të make-upit. Kjo është dhe të themi episodi i parë, së fulon injua si një profesionist. Ju po shiloj që ta ndisht një video ndërë në fund. Në qëfë se nuk keni bërë subscribe akoma, ju ftoj që të bëni subscribe dhe gjithashtu të shtypni dhe këmbanën e vogël që të vinë njoftimet sa herë që unë të postoj video dhe të shikoni të parët videot e mia se si dhe ju të bëni profesionist në make-up. Një pahumbur kohë dhe të filloj me videon. Si fillim duhet të dimë se cilat janë furçat që do na ndihmojnë për aplikimin dhe sfumimin sa më të mirë të ngjyrave në sy. Këto janë tre furçat që do ju duhen, janë furçat të mallësive të ndryshme, për shkak se këto do përhapin tone në vende të ndryshme të syrit. Por ju si fillim, si fillestar që jeni, mund të nisni edhe vetëm me këto dy furça, të cilat janë perfekte për sfumimin. Kjo më e vogla për pjesën e jashtme të syrit dhe kjo për të sfumuar të gjitha ngjyrat e tjera. Aplikimin e toneve në sy do e ndajmë në tre faza të ndryshme. Faza e parë është përhapja e ngjyrës së tranzicionit, e cila duhet të jetë dy ngjyra më e errët se ngjyra e lëkurës sonë. Më pas do vazhdojmë me ngjyrën që do e thelloj pak më shumë syrin, e cila normalisht do jetë më e errët. Ju mund të ndaloni deri këtu për të patur një look sa më natural, por kemi edhe fazën e tretë, e cila është rrësimi i syrit me një ton akoma më të errët se të parët. Tani le të vazhdojmë me aplikimin dhe sfumimin e ngjyrave dhe hapasapi do ju të tregoj dhe teknika të ndryshme marrë të treja fazat njëra pas tjetrës. Por si fillim, para se të vazhdojmë me ngjyrat, do të përdorim një primer. Ka primera të ndryshme për syrin, por ju mund të përdorni edhe një concealer, dhe cilën e përdorni edhe për pjesën e syve dhe në fytyrë. Unë do përdor këtë nga Avon, çdo lloj firme është e pranueshme, concealerat funksionojnë në të njëjtën mënyrë. Unë do përdor këtë sepse këtë kam. Pasi keni vendosur bazën, atëherë ju duhet ta fiksoni, por unë nuk do e vëj këtë hap sepse kam drita shumë të forte dhe ngjyrat që do aplikoj zëresi do zhduken nga dritat, por ju në përditshmëri mund ta bëni. Unë për vete nuk e vëj këtë hap, njësoj për hapin ngjyrat. Nëse ju e bëni, jam totalisht dakord me ju, nuk është gabim. Asgjë nuk është gabim në make-up nëse përfundimi është i duhur dhe i bukur. Make-up artistë të ndryshëm kanë mënyra të ndryshme të aplikimit, por kjo nuk do të thotë që një tjetër që nuk zbaton ato është gabim. Këto janë këshillat e mia. Nëse ju aplikoni tonet e syve në mënyrë tjetër, do isha shumë e lumtur që shikoja komentet tuaja poshtë. Tani le të vazhdojmë me ngjyrën e tranzicionit. Unë për demonstrim do marr paletën e KKW-s në bashkëpunim me Mario. Nuk mund të përdorni çdo lloj palete tjetër. Nuk është thënë që të keni këtë, është gjithë e kushtueshme. Por ky është vetëm për demonstrim, mund të përdorni edhe ngjyra të tjera nëse doni. Atëherë do marrim furçën që është në madhësinë më të madhe, e cila është kjo. Dhe ngjyra që do përdorësh kjo këtu. Duke marr ngjyrën e furçë dhe duke hequr tepricën, gjithmonë duhet të heqni tepricën, sidomos nëse keni nisur të parën fytyrën dhe më pas syt, sepse e gjithë plurat që do të bien janë ato që nuk keni hequr tepricën nga furça. Gjithmonë heqni tepricën dhe më pas vazhdojni. Duke nisur sa më pak dhe duke vazhduar më shumë pigment. Atëherë, pasi kemi hequr tepricën, e vendosim. Ngjyra e tranzicionit vendoset te kjo kocka poshtë vetullës. Unë me qenë se nuk e kam nuk e kam fiksuar bazën, në fillim do e vendos ngjyrën në këtë mënyrë dhe më pas do e sfumoj. Pra nëse si juve e keni fiksuar bazën, vazhdoni duke e sfumuar në mënyrë të disa rrethave të vegjël ose pranë brahat të syrit. Nëse ju keni vendosur të vazhdoni ashtu si po vazhdoj unë, vendoseni në fillim. Vendoseni në fillim në këtë mënyrë. Dhe më pas sfumoheni. Unë preferoj të dyja teknikat, në formë rrethash të vegjël ose pranë-brapa. Gjithmonë fokusojmë ngjyrën, pigmentin më të madh në pjesën e jashtme të syrit, nëse duam të krijojmë një look sa më natyral. Dhe nuk duhet të harrojmë, më falni se nuk e përmenda,
Fuqin do ta mbajmë dhe pjesa e fundit për të sfumuar ngjyrat, sepse në këtë mënyrë do kemi pak precizion dhe sfumimi do jetë më i mirë. Dhe nëse e shikoni sa lehtë më mbajun fuqin dhe po sfumoj ngjyrat. Në mënyrë shumë të lehtë dhe duke mbajtur fuqin sa më poshtë jetë e mundur, në këtë mënyrë do kemi më pak precizion dhe sfumimi, siç e thash, do jetë më i mirë. Shpresoj që të duket në kamerë si çfarë po bëj. Po besoj se e kuptoni dhe vetë nga mënyra se si unë po e demonstroj. Më pëlqen që në pjesën e jashtme të syrit përdor teknikën e rrethave të vegjël duke vazhduar në këtë mënyrë. Dhe sa më shumë mi vi pjesës së jashtme të syrit, vazhdoj me teknikat brenda jashtë. Në këtë mënyrë fuqin gjithmonë, duke qenë sa më lehtë dora. Si kemi sfumuar sa më mirë ngjyrën e tranzicionit, do vazhdojmë me ngjyrën tjetër dhe faza tjetër e sfumimit, i cili është dhellimi më shumë i syrit. Do marrë përsëri të njëjtën fuqi dhe për këtë fazë do marr të tonin e syve këtu. Gjithmonë, meqense jeni fillestar, ju këshilloj që ngjyrat në njëra tjetër të lëvizin 2 ose 3 tone dhe të jenë nxehtëse në të njëjtin nivel ngrohtësie ose ngjyra të ftohta. Sepse në këtë mënyrë ngjyrat do përhapen më lehtë me njëra tjetrën, si fillestar që jeni, më pas mund të filloni edhe nga ngjyra më të errëta dhe më pas si sfumoni, nuk është asgjë gabime nëse filloni nga ngjyra të errëta, nuk është gjithmonë e nevojshme ngjyra e tranzicionit, por meqense këto janë këshilla për fillestar, metoda më e mirë është kjo që voi ju shpjegoj tani. Prapë në njëjtën fuqi, heqim gjithmonë tepricën, gjithmonë. Dhe këtë ngjyrë do e fokusojmë pak më poshtë ngjyrës së tranzicionit. Në këtë mënyrë. Unë për të marrë më shumë pigment, e vendos si fillim ngjyrën, pjesa që dëshiroj, dhe më pas se sfumoj. Por ju mund të vendosni pak nga pak. Si t'ju duket më lehtë dhe më thjeshtë për të bërë. Të gjitha teknikat nuk janë të gabuara, ashtu siç thash më parë. Këto kanë funksionuar për mua, prandaj dua që të ndjaj me ju. E vendosim tani këtë ngjyrë do të fokusojmë dhe te pjesa e kapakut të syrit. Dhe siç bëmë përpara, duke krijuar disa rrethe të vegjël, e sfumojmë dhe panelin gjithmonë, fuqin ta mbajmë gjithmonë, ta mbajmë sa më poshtë bishtit dhe sa më lehtë. Në këtë mënyrë sfumojmë në fillim të pjesën e parë ku vendosim ngjyrën dhe më pas të vazhdojmë me lëvizjet para mbrapa për të çuar ngjyrën në pjesën e jashtme të syrit. Në pjesën këtu të syrit. Dhe një këshill tjetër për fillestarët, në qovë se gabuam në një pjesë dhe duam pak më shumë të sfumuar, por nuk mund të realizojmë më atë, atëherë marrim një ngjyrë të tillë, të bardhë, ose si ngjyra e lëkurës suaj, dhe i përhapim atje ku kemi bërë gabime. Unë po marr pak dhe sa për demonstrim, do e vendos te kjo pjesa e brendshme e syrit këtu. Dhe shikoni që ngjyrat sikur zhduken, a që këtë e përdorim si një mënyrë fshirje të gabimeve që kemi bërë. Gjithmonë, nëse keni një ngjyrë të tillë ose edhe me pudrën që fiksoni fytyrën, mund ta përdorni dhe gabimi do iki. Këtë mënyrë. Do vazhdoj dhe syrin tjetër dhe më pas do vazhdoj me fazën e tretë. Tani le të vazhdoj me fazën e tretë, e cila është rrësimi i syrit, por ju në qoftë se ju pëlqen deri në fazën e dytë, ju pëlqen ky look dhe doni të ecni me një look sa më natyral, mund të ndaloni këtu, vendosni pak rimel, sfumoni dhe ngjyrat në pjesën e poshtme të syrit dhe keni përfunduar. Por unë do ju tregoj të gjitha fazat
Dhe për këtë fazë do marrim ngjyrën që është më e errët në paletë. Ju mund të merrni edhe një ngjyrë që është pak jo kaq shumë e errët sa është kjo, por unë do marr shumë pak pigment dhe do e përhap shumë mirë në sy. Edhe fusha që do përdor është kjo fushë e vogël sfumose, pak më detajuar sepse duam që të krijojmë sa më shumë errësirë dhe të fokusohemi vetëm te një pjesë e vogël e syrit. Prandaj kjo fushë është perfekte. Dhe më pas do përdorim sërish të njëjtën fushë që përdorëm më parë për të hapur sa më mirë ato vija që do krijojmë nga errësimi i syrit. Marrim sërish të tonën e syve të fuqia, heqim të pritën, sidomos me këtë ngjyrë e cila është e errët. Si fillestar që jeni, vazhdoni gjithmonë duke nisur nga pak pigment, duke e ndërtuar atë dhe bërë më shumë të pigmentuar, se do jetë shumë e vështirë që ta sfumoni më pas atë. Kështu që vendosni pak derisa të krijoni ngjyrën që dëshironi. Këtë do e fokusoj më shumë te pjesa te kapaku i syrit, te pjesa jashtme. Siç thash dhe një herë, e vendos në fillim dhe më pas e sfumoj. Këtu do sfumoj në këtë mënyrë. Nga jashtë brenda. Në lëvizje të tilla, shumë të lehta. Dhe do e vendosim dhe pak te kjo pjesa këtu, ku kemi vetë hijen e syrit. Pak, jo shumë. Dhe do e sfumoj më shumë tek dy ngjyrat e tjera me fushën që kemi përdorur më përpara. Në këtë mënyrë, me lëvizje para mbrapa. Këto ishin edhe hapat që unë përdor për të sfumuar ngjyra si një profesioniste. Dhe vazhdova jashtë kamerës duke vendosur rimelin në sy dhe duke sfumuar ngjyrat në pjesën e poshtme të syrit me një furçë të tillë. Të njëjtat ngjyrat që përdora lart, përdora edhe në pjesën e poshtme të syrit, duke fokusuar më shumë ngjyrën e errët se pjesa e jashtme, duke lidhur të dyja bashkë. Këto ishin edhe këshillat që unë kisha për ju, shpresoj që t'ju kenë ndihmuar. Do më përqende shumë në qofë se ju do komentoni poshtë dhe do më thosht në qofë se këtë këshilla ju një mua në përhapjen e sfumimin e toneve të syrit. Dhe në qofë se keni këshillat e tjera të ndani me ne, do isha shumë e lumë të t'i dëgjoja dhe ato. Mos harroni që të shtypni subscribe, sepse në videot e tjera do bëjmë shumë tutorial duke u treguar lukët e ndryshme dhe teknikat e tjera se si të sfumoni sa më mirë ngjyra si fillestar. Këto ishin këshillat e mia, faleminderit shumë për vëmendjen, shihemi herë tjetër.